Po si ti ikën me, si ti ikën? Po, doktor, edhe me... Si ti ikën me? Po nuk e di si ikën, apo se janë vezhe me roba civile, ata nuk i dalon në fare. Po, kush ishte dera dëzhurësat? Afërdita ishte. Po, afërdita është krejt. Doktor, po si t'ja bëjmë? Po si t'ja bëjmë, ta shikur? Thrasin policin. Qarin policia këtu, se mos janë të rezikshme ata dhe bëjnë e zarar. Po është puna që na kanë dalë nga spitali, duhem futur brenda. Si t'ja bëjmë, si t'i gjejmë? Po si t'ja bëjmë? Ne asë nuk i dalojmë do të gjithë si. Po që të... E gjeta. Ha, doktor. Ti e di që ata kishin më shumë që flojnë e trenit që bëni në oborë i spitalit? Mu, lokomotiva në... Do dalim dhe ne civila, do dalim aty në sheshi, do fillojmë lojnë, ata të kam për të ardhë të parë. Dëgjo mua. Hajde, mëmë. Hajde. Beu dhe ti gati për lojnë. Jënë këtej, a? Dhe të mrapa me? Po. Kujtës, a? Mbanë më në lojnë, a? Po, po, me. Unë jam lokomotiva dhe thëras vagoni parë. Vagoni parë. Quf, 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 quf. Unë jam vagoni parë dhe thëras vagon me dytë, vagon me dytë. Quf, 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 quf. Bravo, bravo. Quf, quf. Ajde, më allah, se filloj mësimi, më allah! Jo, në tonë, a i në tonë, dhjimë! Tonë, tonë, dhjimë! Tonë, tonë, dhjimë! Unë e jam vagon i dytë, e të rras vagon e tretë, vagon e tretë! Qumë, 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 më allah! Unë e jam vagon i tretë, e të rras vagon e katë, vagon e katë! Qumë, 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 më allah! Unë e jam vagon i katë, e të rras vagon e petë, vagon e petë! Qumë, qumë, qumë! Unë jam vagoni 5, dhe të ras vagoni 6. Quf, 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 quf. Dina thoshe 2 vagoni 6, bravo, quf, quf, quf. Unë jam vagoni 6, dhe të ras vagoni 7. Bravo. Vagoni 7. Quf, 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 quf. Unë jam vagoni 7, dhe të ras vagoni 8, vagoni 8. Quf, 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 quf. Stop training! You don't stop! Atyre, Ademir, qarë do këtu ti? Qa është loj me trengja? E, loj me trengja. E, po lësh? E, do të vishë në stacion? Po. Minu që atyre në fund, hajde prit. A, shumë. Gati treni! Po! Nisemi! Po! Chuf, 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 chuf. Ua, doktori, po që ishte kjo? E, mija. Pre ne dollëm për dy dhe mblodhëm një dyzinë. Mi ishte që ju të apër, se më paj polici që donë dhe se më krenaki. Po praj në fund, ua, e të meshme. Edhe më diskuto, mi që zdolim nga parlamenti ose në vënd tjetër, të thua. Jo, jo, po nga parlamenti duhen dy lokomotiva. Po nësa të në ishin ndedhur, të. Do mi japë shlikët apo jo? Mi e plikët, po të të. Se kur ti dashu, ti dashu me këmbe me dorë. Ja ti them këshu, në ta shikoje. Do mi japë mua, po jo, se ja ta shu me këmbe me dorë, po të ta shikoje dhe njëra, do të dhe... Po ne mo lekët, pëse s'mi e plikët? Mi e plikët, tu, pëse s'mi e plikët? Këshu, do të them. Po se i them, ku pa me kapak, ku pa pa kapak. Pa me kapak, ku pa pa kapak. O zotri, o zotri, treni është këte, do vi? Lokomotiva, vagoni parë, i dytë. Kupa me kapak, kupa pa kapak, kupa me kapak, kupa pa kapak. Pa ti vetë. Unë të thejmë unë që në këtë botë më shumë të qmendur janë jashtë e sa brenda. Kapu qikë mrapa? Unë jam lokomotiva dhe thëras vagoni parë. Vagoni parë të bojë dhe janë.